Qëllë të mi, momentet e mbritjes në gjykatën e krimeve të rënda. Kujtojmë edhe një faktin që media ka ruajtur për orë të tëra që prej mëngjesit sotëm zotin Tahiri, por që nuk ka dalë nga dera kryesore e pallatit, apartamentit të ti është shfaqur nga dera e parkimit. Kjo ka bërë që tjetë jashtë vëmëndjes së medias. Oreno, rrujtë që oreno, se të kabaj me makinë. I pari që kam rritur ishte Maksagji avokati, foli vetëm pak momente për mediat, ja tek është Zë Tahiri, dashamirës me oficerët e policisë, cilët e shoqërojnë, kujtojnë se është në masën e arrest shtëpie që prej datës 12 maj, ja tek e shohim, hynë pranë ambientet e gjykatës krimeve të rënda, pak më parë ju pat për disa minuta, momente teksa hynte në seancë.